Përshëndetje, të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate. Dhe ja te kemi, atje ku gjithçka fillon, në lagje 1, dhe eksaktësisht aty ku vetë fillon lagja 1. Prej këtej do t'ju prezantoj me një mundësi të shkëlqyer për të bërë tuaj një apartament në këtë lagje. Një apartament të organizimit 2+1 me një sipërfaqe pothuajse 100 metra katror dhe me një pozicionim atje ku do ta quaja me plot gojë, ballkoni i Korçës. Le ta shohim atë. Dhe ja te kemi në pjesën e brendshme të këtij apartamenti, më saktësisht në ballkonin e tij panoramik. Ky ballkon panoramik, të dashur miq, ndodhet në pjesën perëndimore të kësaj ndërtese dhe lidhet drejtpërdrejt me sallon kuzhinën e saj. Një sallon kuzhinë e gjerë, e bollshme, e gjitha e pozicionuar me pamje nga qyteti i Korçës. Siç mund të shihet, mobilja e kuzhinës të tij është e gjitha e instaluar dhe gati për përdorim së bashku dhe me të gjitha elektroshtëpiaket. Por gjithashtu e mirë vendosur në këtë sallon do të jetë dhe vatra e zjarrit, një vatër funksionale nga e cila ju do të mund të shijoni ngrohtësinë e zjarrit, por dhe ditët dhe netët me borë që do t'ju shfaqen nga ballkoni i tij panoramik. Ky ambient i organizimit 2+1 ka gjithashtu dhe dhomat e tij të gjumit, si kjo dhomë gjumi e çiftit martesor dhe kjo me një ballkon më vete dhe gjithashtu dhe dhomën tjetër të gjumit. Një dhomë gjumi e cila mund të përdoret për fëmijë apo për këdo anëtar tjetër të familjes. E fundit, por jo për nga rëndësia, është dhe tualeti. Një tualet i mirë arreduar, gati për përdorim në çdo moment. Ky apartament me një sipërfaqe prej 100 metra katror dhe organizimin e tij 2+1, ky ballkon i Korçës, do të mund të bëhet tuaj nëpërmjet një çmimi i cili shkon tek 1300 euro për metër katror. Por gjithashtu, për të mësuar më tepër detaje për të, të cilat mund t'i themi si gjithmonë të gjitha në një video, mund të na telefononi në numrat tonë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tjetër 069 78 96 222. Në rast se kërkoni të bëni dhe një vizitë në pronë, ju mund të drejtoni dhe pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Dhe mos harroni, EK Real Estate ndodhet atje ku ju keni nevojë. Tek ne, më shpejt, më saktë, më sigurt, ju mirëpresim.